E di që një biznes është o thirrët Eurostore? Me 20 euro në Eurostore në rrugën Vëllezërit Gërvolla mundesh mi tërhek 20 produkte. Si je, e mirë? Mirë, faleminderit, ju si jeni? Mirë, faleminderit. Jemi pra emisioni 05, jam sheshin e Ferizajt për pyetjen. A e din cili biznes është duke u hap në Ferizaj? E di që një biznes është o thirrët Eurostore? Po. Prej ku je informuar? Jam informuar prej Instagram, më ka dol, po, më ka dol te rrjetet sociale që aty. Okej, do me thonë e ki follow në Instagram edhe të ka Po, dol. e kam follow në Instagram që tash. Okej, është u hap Eurostore. Po nëse të pës, në çfarë date? Në datën 28. Në datën 28. 28. Hajde, e ke vitu shpërblimin 20 euro, po veç për kurreshtje apo je informu mirë. Në çfarë ore? Në ora 7. Në ora 19 po në 7 mbrëmje. Në rregull, kështu që i fiton 20 euro nga Eurostore. Me 20 euro në Eurostore në rrugën Vëllezërit Gërvolla mundesh mi tërhek 20 produkte. Faleminderit shumë. Respekt, përshëndes. Respekt për ju, faleminderit.